luleve. Po nuk mund të krahasosh makinën time të zymtësisë. Oh, jo! E gjora vajza luleve. Tani çdo gjë mori fund për ty, vajza luleve. Të kam izoluar me hijen time. Po harrove të bësh dhe diçka, mjeshtri zymtësisë. Oh, vërtet? Çfarë është ajo? Bëje të të shti, fuqi e polenit! Oh, jo! Fuqi i lulesh! Jo! Jo! Oh! Ti e prishe makinën time të zymtësisë. Dhe ti e bëre të bukur, të shpifur. Po, të lumë, t'ja dole, vajza luleve. Shpëtove qytetin ton. Nuk më hedh dot mjeshtri zymtësisë, fuqi i lulesh! Oh, jo! Të shpifura, të shpifura, të shpifura, të shpifura. Na thuaj, përse e bëre këtë mjeshtri zymt? Po, se u përpoqët. Ka lulet. Ke frikë nga lulet. Po, lulet nuk janë të frikshme. Po, ata janë shumë të bukura. Ke provuar ti marrësh herë ndonjëherë? Jo, nuk dua. Të shpifura. Ato kanë një aromë shumë të mirë. Është e vërtet? Urdhëro, provoje ti mbashër. E po, kjo pas ka erë të mrekullueshme. Është aq e mrekullueshme në fakt, sa që nga ky moment unë do të jem mjeshtri i lulëzimit. Ura, shumë mirë. Po, shumë mirë. Hey, vajza e luleve, ke nevojë për një ndihmës? Vajza e luleve dhe mjeshtri i lulëzimit. Më pëlqen! Sot, nesër bashku do të kthejmë lulëzimin qytetit. Dhe nesër, gjithë botës, fuqi ngjyrash! Ura! Më duket se barku dikujt ka nevojë për ndihmën tuaj. Mos u shqetësoni. Të shkojmë në shtëpinë time dhe ta ham fara luledjelli. Në rregull, tjetër. Fara luledjelli. Fuqi lulesh! Është vajza luleve. Aventura me lulin është vërtet e shkëlqyer. Jeni dakord me mua? Mund ta thuash me zë të lartë. Absolutisht. We've got the whole wide world in our yard to explore. Now it's time for us to have a snack. Meet you next time when we're back with your friends, the Backyardigans. Miru pafshim! Qeni më vonë, takojmë herën tjetër. Fuqi lule! Fuqi lule! Përshëndetje, unë jam Pablo. Unë jam Taroni.